Jeni ju për një qeveri teknike, a jeni për të larguar Rama për para zjedhjeve të paktën minimalisht 3 ose 4 muaj? Do a bëjshë me qef madhë, absolutisht. Do a kisha dëshirë madhe, është një, po e them mandër që, mi për kjo është i gjë që zbëhet. Nuk dhe keni, do më dhe në projekte të tuaj atë... Jo, Martin, qofë se kjo projekt, po sire, në kanë me gjithë, me të dyja durët më rapë. Po kur, ti fjalla projekt, presupozo që ku e di unë gretë, kjo betë, qofë se ti projekt, më thumë një idetë paralizushme, një gënjeshtër të madhe dhe këtë e bënd faktor atje politikës, unë themë që prejti që këtë zëtëri, se nuk do mërëmi ma me këtë lojë, narrative, se do mërëmi me një realitet konkret. Qofë se pas ka një mundësi, 1%, që bëgemi një qeveri teknike para zgjedhjeve, do të me vrapërë, se kam dy herë që i gjumoj qeverive teknike, po unë besoj që kjo nuk është fare e mundu. As ka për të bëjë njëri, as e pranojnë të hujë. Po pëse nuk është të mundu? Po sëse pranojnë, pëse vë themë? Po martë pari në Ramë njerë që është nga rrige. Kush është e i shqiptar që letë rëdzohet nga vëndi i kryeministrit për t'ja lënë në opozitës për azgjellë. Pra ke kishë me i dhënë një sinjak... E bërin 2017. Kur e bërin mërë? E bërin me bashkë, mërë veshin me bashkë. Pikërish pra sepse e përvu më të bashkës që ishë një gënjeshtë. Se zdinë dhe ta bënd e bashkë, ndoshtë. O, lërë ma që, o, për themë, kjo është një gënjeshtë. Dhe ishe gënjeshtëra e që u bëmë e bashkën dhe do jetë një gënjeshtër më e madhe në qofë se sot, sepse shpesh herë opozita ato që kanë drejtu blokun e vjetër, duke mos gjetë justifikim për politikat që bëjnë e thotë, ne dukë që e vëri teknike, nuk ka gënjeshtër më të madhe që të kërkosh një gjë që nuk mërjet. Atërë, ne do kërkojmë një gjë që mërjet. Cila është? Ajo që mund të mërjet e ishe në ligji për të hapë, për të ndryshu. Këtë që kishim dorë nuk e bëmë. Dhe të shi kërkojmë një gjë tjetër që është për te mundësive realet opozitës. Kuj do da pranoj këtë punë? Njërë Ramave të së pranojnë, e para punës. A i parlamenta tje një së pranojnë. Ndërkombëtarët nuk e pranojnë. Që i konsiderojnë një lojë arbitrije, me të mirat, me të qijat e vetë, ato kemi ne. Atje, pse se pranojnë? Po kush do me kriju precedentin një lojë destabilizimi në Shqipëri? Që u bënë kanë zgjedhjet për para. Kush? Amerikanët, Europianët. Absolutisht. Atjere, pse i afronë Shqiptarve të një gënjeshtër të madhe? Për t'i mbajt varë. Po t'i afroj një të vërtet, mërti. T'i afroj një skemë politike si qëjo që i pëmundojme ne. Unë jam optimist që i fitojmë zgjedhjet. Po kur? Po kur t'i afrojmë shpresë Shqiptarve? Po kur? Kur të shofim brënda vetës ku kemi gabu? Po kur? Kur t'a dim edhe qërë dhe kush janë dhe fajtore të ure? Se kjo historika dhe ca fajtore. Do t'je. Atëhere fillojmë gjisi maloren tonë. Ndërsa këto thonë një ide, këtë, më u gjetë një betej. Kur thua këta e ke për kravën e Berishës? Për gjithë, për gjithë, marë ka Berishë, pa Berishë, se këtu u bëmë tre vjetër. Po pra, sa ta po flasin për qeveri teknikës? Po mërë para, po ato flasin, po deli dhe një tjetër hudë në i kotër, se ne u bëmë tre vjetër, me që është marë opozita në tre vjetër? Nuk është marë me e dramën. Opozita në tre vjetër është marë kush do a qeverisi Berisha, opozitën, jo shteni shqiptarë, opozitën, apo Lul Basha. Kush është më i mirë i ti e Amerikanëve, ti e Sovjetikëve, ti e tjo prallat të të... Kjo tani është një historie kaluar. Pra, që nga momenti kur gjykata vendosi që Vula i takon Partisë Demokratike rithemelimit, Berisha është kryetari kësaj partije, kjo historika marë fund. Një penges që ishte shumë e madhe brënda opozitës, umbyll tashmë. Pse kjo, pyetja është, pse kjo nuk e bën, si pas jush, nuk e bën, le themi, tani PD-n si një pol që afron pjesën tjetër të opozitës, po e ndanë të ndaj më tepër. Po pse mërë burë do të afronë? Pa tjetër, pa tjetër.